Në opozit, në Shqipëri, duhet të jesh shumë qëndrestar. Të bëj një vrejtje shumë miqësore. Të lutem. Je drejtori i kabinetit, po të lutem mos më të folur në Sali Berishës. Se Dorian Deliti, që ishte drejtori i kabinetit Lulzim Bashës, në momentet saktuara flisë se Lulzim Basha nga fillimi deri në fund dhe kështu që mos bëj gabimin që kanë bërë shumë veta, që kanë mbetur, që kanë mbetur, që kanë kurinë në afër lidhje flisin. Tani Akil Karaj, pyetja fundit që kanë gjithë shumë thjesht, kesh fasonin e Shqipërisë, do të thotë që mbase ti je opozitar i mirë. Edhe opozitarët e mirë sot kanë emër, po. Ashtu është, keni vërtet. Pasionin e Shqipërisë do ta kesh.